së lartë për t'i rrëzuar si prova dhe hequr masën e sigurisë për lumë gjokës. Kuj fundit bëri pa di në kushtetuese ku kërkon pa vlefshmërin e komunikimeve Sky-et. Çfarë informacion e shka? Por njësita është e vërtet pasi gjukate e lartë rëzojë kërkesën dhe padin e avokatëve të pëllum Gjokos për pavleshmërin e komunikimeve në Sky-ETC, ditën e sotme dhe më parë, avokatë në brojtës të pëllum Gjokos kanë bërë padin në gjukatën kushtetuese për komunikimet në aplikacionin Sky-ETC, ku kërkojnë pavleshmërin e tyre. Kërkesa dhe padia e avokatëve mbrojtës të pëllum Gjokës, i cili ndodhet në burg në kuadër të operacionet metamorfoza, pasi u zbërthyen në komunikimet në aplikacionin SKA-ECC, avokatët e tyre kanë bërë padinë në gjykatën kushtetuese, padia ka kaluar parimisht nga kolegji kushtetues dhe është vendosur në seancë publike, por ende nuk është vendosur përfundimisht. Pritet që në ditët në vijim, pra këtë të martë, avokatët mbrojtës të pëllum Gjokës të dorëzojnë dokumentat e tjera shtesë që i ka kërkuar gjykata kushtetuese për të marrë më pas në shqyrtim padinë e tyre, ku ato kërkojnë pavleshmërinë e komunikimeve të aplikacionit Sky-ETC. Kuptojmë faktin që aplikacioni Sky-ETC është një aplikacion kanadez i themeluar në vitin 2010, por në vitet 2019, 2020 dhe në mars të vitit 2021 përdorur gjerësisht nga grupet kriminale, pothuajse nga të gjithë grupet kriminale shqiptare, dhe gjuha shqipe ishte gjuha e dytë më e përdorur në aplikacionin Sky-ETC. Ky aplikacion u godit nga autoritetet e huaja Europol, autoritetet lizbatuese franceze, belge dhe holandeze në 11 mars të vitit 2021 dhe u zbërthyen të gjithë komunikimet në këtë aplikacion dhe provat nga komunikimet në aplikacionin Sky-ETC nga autoritetet e huaj lizbatuese, pra Europol, autoritetet belge, franceze dhe holandeze janë dërguar prokurorisë së posaçme dhe në sajt të zbërthimit të komunikimeve nga aplikacioni Sky-ETC janë goditur shumë grupe kriminale dhe janë vënë pas hegura personazhe të njohur të botës së krimit, të cilët kishin përdorur aplikacionin Sky-ETC dhe nëpërmjet komunikimeve në këtë aplikacion siguronin kushte për të kryer vrasje dhe planifikonin atentate të ndryshme. Faleminderit Igli për informacionet.